Wojciech, një vepër nga George Bushner me regji të japonezit Kuniaki Ida, që lsezonin artistik në teatrin kombëtar. Kjo vepër e shkruar në fillim të shekullit të 19, komunikon me publikun përmes bashkohores mbi transformimin e qenies njerëzore në një shoqëri të dhunshme. Por Wojciech nuk është e vetmja premier, pasi tri të tjera, si dhe një sër i vënish, do të jenë pjesë e skenës së teatrit kombëtar nga shtatori deri në dhjetor. Do të vazhdojmë me tre produksione të reja. Kemi ngjarje të jashtëzakonshme dhe të rëndësishme teatrore në nëntor, që është festivali Mojsiu, festivali mbar shqiptar i teatrit. Nga ana tjetër, do të prodhojmë një shfaqje të mbështetur mbi një novelë të Dürrenmattit, por të shkruar nga aktori mirënjohur Viktor Zhusi, cili vjen si dramaturg këtë radhë, që quhet Biznesmeni. Edhe në këtë sezon, teatri vijon të ketë prioritet dramaturgjinë shqipe dhe rritjen e cilësisë së saj. Teatri shqiptar, pa dyshim që ka shumë të rëndësishme cilësinë e produksioneve, dhe për të arritur cilësinë e produksioneve do të drejtohet cilësisë më të lartë dramaturgjike botërore. Por nga ana tjetër, nuk do ta ketë kur të plot portretin e ti, profilin e ti, kombëtar, nëse në skenën e ti nuk ka dramë shqipe. Por ky numër premierash dhe shfaqjes artistike sipas regjisorit Basha është i pamjaftueshëm. Asnjëherë nuk janë të mjaftueshme në tërësi për publikun e Tiranës. Tirana tashmë është një qytet me 1 milion banorë, kështu që ne kemi shumë të nevojshme që teatrin ta shtrim në formë kapilare në të gjitha hapësirat e Tiranës, jo vetëm në qendër. Kemi publikin që do teatrin, e do ngjarjen live, pra, kështu që në këtë kuptim mendoj që kemi hapësirë për të zhvilluar produksionet teatrore. Teatri kombëtar fton po ashtu të gjithë të rinj që përmes konkurseve të bëhen pjesë e skenës teatrale, duke shkëmbyer eksperjenca edhe me emrat e afirmuar të teatrit.